Kreu i PD Sali Berisha në një deklaratë për media dënoi skandalin Balluku. Gjatë fjalës së tij ai tha se do të paraqes dokumente dhe fakte për shqiptarët. Skandal madhor ndërkombëtar. Unë do paraqes dokumente, fakte para shqiptarëve për aktin e paprecedent të Edi Ramos dhe Ballukut që ka bërë. Ka kryer një skandal ndërkombëtar. Dje Rama i bëri mashtrim shqiptarëve dhe Europës dhe do ta dënoj me forcën më të madhe, tha ai. Pasi doli nga prokuroria e posaçme, në fjalën e tij për mediat, Berisha u ndalte gara për kreun e SPAK, ku tha se do të mbështes çdo prokuror që nuk ka lidhje me krimin. Janë 4 kandidat, uroj që mos jenë të lidhur me krimin si Altin Dumani, mbështes çdo prokuror, çdo gjykatës, çdo hetues, çdo polic që ndjek ligjin. Besimi im politik është kushtetuesja dhe ligji, tha kreu i PD. Berisha nuk kurseu asulme ndaj Dumanit, ndërsa tha se drejtësia po përdoret si armë politike. Kemi 5 organizata të qendrës së djathtë që damkosin përdorimin e drejtësisë si armë. Kur një gjyqtar mbron një kriminal, është më i ligë se një qytetar që fsheh një krim. Çdo gjyqtar i ndershëm turpërohet. Ta janë njerëzit e ligjit që i paguani ju, qytetarët, me rrogat më të larta në Europë. Ne nuk i kemi votuar kurrë këta, po flas për persona sepse absolutisht ka njerëz të ndershëm, punëtor, që kanë dëshirë të zbatojnë ligjin, tha Berisha.